Përshëndetje zonja dhe zotri, në speciale në radhës me drejtorin e informacionit Shiak Televizion, me zotin Basir Çollaku. Përshëndetje. Faleminderit. Ta nisim diskutimin me çfarë ndodhi në Bruksel, në Komisionin e Përbashkët Ndërparlamentar Shqipëri-BE. Çfarë u citua aty? Të ndar një ndarje politike që është e vështirë më të ndryshoj, edhe në Bruksel, Komisioni Stabilizim Asocimit, që kishte kryetar kryetarin e ngjarjeve që ndodhin në Shqipëri, zotin Tavlan Balla, dhe më drejt gjykoj që opozita e ka kontestuar këtë kryesim nga ky deputet, duke i kërkuar më herët kryetarit të parlamentit dhe majorancës ta zëvendësoj me një socialist që duket më pak në këta mejdanet problematike me drejtsinë. Por sigurisht që Rama i gjenë në situatë nuk do të alëshoj këtë shpejt deputetin e përkthyer prej tij në shumë fusha. Atëherë opozita e ka informuar Parlamentin Evropian, eurodeputetët, se për çfarë ajo e sjell të pretendim ndaj zotit Balla për implikimin e tij në shumë ngjarje të rënda në Shqipëri. Ka dorëzuar një memorandum pra ku ka bërë prezent të cilët janë të lashtet dhe problemet serioze. Që ajo i ngrej para atij parlamentit, por jemi duke folur për luftën ndaj krimit organizuar, korrupsionit, trafiqeve dhe kryesohet delegacioni shqiptar nga një njeri i fort akuzuar për të cilët tashmë është prokuroria dhe institucionet që duhet të shprehen me një vendim konkret cila është pajisia e tij, cila është pajisia e tij penale, është apo jo dhe nëse po sa. Por në zhvillimet e drejtanisë, dukshëm dhëmre, pra një implikim dhe një përpjekje titanike të majorancës për të manipuluar fakte, prova dhe elementë të rëndësishëm të drejtësisë, thjesht për të ardhur një rezultat të pasur. Kanë filluar të lyhen, kanë filluar të bëjnë fasadë, kanë angazhuar krejt mekanizmin propagandistik, jo kosisht dhe institucional të shtetit, për të mbuluar ata që pëndodhë, e cila është të mersisht dhe pasfundsisht e vështirë të bëhet, të ndodhë dhe të mbulohet. Kjo, ka dhonë një farë mjërë në sekret edhe eurodeputetët, të cilët ndonë se të njohur për një anëshmërin dhe mbështetjen që ka dhënë qeverisë shqiptare në vitet e fashizimit të vendit, sërish të kanë gjetur një justifikim kur dëgjova reagimin e raporterit Flangenstein tek thoshte që nuk di nëse është çuni mirë apo çuni keq, zoti Balla. Ora zoti, nuk kemi duke bër mohabet krushije këtu. I mirë e keq ta martojmë njërin apo të ndajmë tjetrin. Ktu po flitet për një problem me drejtsinë, për një probleme të rënda penale, për implikime në grupe dhe në afera të rënda. Dhe sugjerimi i tij që drejtohen tek prokuroria dhe bëjnë detyrat e shtëpisë. Pikrisht pra kjo është një nga detyrat e shtëpisë që duhet bërë, të funksionojë drejtësia. Dhe ne jemi pra opozita. Është duke theksuar që këto institucione, kjo prokurori, dhe që drejtohet dhe menaxhohet nga Rama dhe Xhafa, dhe kjo polici që kontrollohet nga Xhafa, vëllai të cilit është i dënuar dhe gjendet në Itali për 7.2 vite burg për trafik heroine, jemi duke thënë pra që këto institucione, të cilat na sugjerojnë tu drejtohemi, kontrollohen nga këta njerëz që kanë probleme serioze dhe me shkresa tashmë të vendimet e Italisë duhet i pranoni, me që jenë të Shqipërisë i dyshoni. Ose, cilët nga institucionet të marrim konsiderat? Kujt i drejtohemi? I nderuar Flangenstein. Ata janë të qartë se çka ndodhi. Një pjesë e tyre mbas e duan fakte dhe prova. Të tjera. Opozita ka vënë në diskusion jo pak prej tyre. Por ajo çfarë ndodh në prokurori? Kjo është varriti, kjo është rrezjati. Që nga se kështu filloi dhe mbrojtja e Tahirit. E kujtojmë që nga 2015-a. Por sot dosja në prokurori është me metra. Ushtyr për 3 muaj. Është një tjetër në gjykimin tim, një tjetër truk i prokurorisë, sepse do të vendos gjykata pastaj në këtë kërkesë të bërë nga institucioni akuzës, pasi ka kaluar harku i një viti dhe aq është kompetenca që ka takar prokuroria të shtyjë afatet e hetimit dhe këtë mas të marrë tashmë që pash vendimin e prokuror. Do bëjë verifikimin pasuror? Kjo është drejt, keni shumë drejt, pra kjo është besojun ajo që ata duat të devijojnë hetimet, por vendimi i prokurorëve për të zgjatur hetimet nga data 17 tetor deri në 17 janar, pra pas ditës fillon me afati e zgjatjes, do t'i drejtohet gjykatës. Dhe do ta vlerësoj ajo cila është prova e re, cilat janë indicit që do ta bindin gjykatën për të vijuar
prokurorë, për t'i dhënë leje prokurorisë të hetojë edhe 3 muaj të hirë. Por me çfarë unë pas të shkrese, në zirë të shmoj, dalë nga prokuroria, kishim të boni me zjatë të afatave të hetimit vetëm për zotin të hirë. Qka linë të kuptohi, saktësisht procedurat të shqipas asaj shkrese, që kemi të bëjmë një veqim qështë. Nuk ka zjatë të hetimit për grupë të tjerë personash për të cilat zjatë është bërë më heret, por kemi një person të veçantë, për të cilin është bërë një zjatje, është kërkuar më saktësisht dhe gjykata të adversore, se ky vendim do të shkojë në gjykatë dhe aty do të çekohet nëse do të ndodhë ashtu apo do të kthehet apo të mësojmë vendimin e ri. Çka ndodh? Ajo që u ndihet sipas sipas infove dhe burimeve nga ky institucion, ka të bëjë dhe sepse tani ashtu si edhe Gjafa, gjenden në hetim në kuadër të ligjit antimafia pra hetim pasuror. Dhe kjo pjesë e hetimit mbase ka veçuar çështjen dhe unë shoh prap një lloj shkelje syri të prokurorisë për ta kaluar, për ta lënë me njëan të dosjen e madh të trafiku i drogës, se këtu nuk po gjejmë prova. Nuk po gjejmë gjëra, ndonë se çështja në Itali vazhdon. Për të shkuar te akuza qesharake e deklarimi i rremi i pasurisë. Kjo është ky shpremtimi besoj që ka bërë Rama tahi, që do sollatim nga një vit tjetër, do i lodhim prokurori, gjykatë të gjithë, do i lodhim dhe do i bindim. Sepse bindja e majorancës, vettingu është presioni, është rrisnia, është edhe nga puna, është degradimi. E kemi parë me shumë njerëz serioz të drejtësisë që kanë bërë këtë. Dhe kanë gjetur njerëz të duhur të bindur. Ne po shkuat të mbase të një deklarim pasurie. Sigurisht që ato të ndara dhe kjo është përpjekja që bën, por nuk na ka thënë prokuroria ende pas një viti zyrtarisht. Ai ka pasur ndërkohë që italianët kanë çuar në gjyq një pjesë të madhe të dosjes për Habilet, ku zyrtarisht ish-ministri i brendshëm akuzoi në Shqipëri si bashkëpunëtor i tyre. Çka ndodhur? Si në është raporti zyrtar si pas akuzës i zotit Tahiri me këtë çështje të trafikut të drogës në këtë organizatë të cilësuar ndërkombëtare? Kush është? Këtë prokuroria nuk në e skaruar, vetëm jenë 3 muaj si punë talonash, zjate, po avashme se zjata shumë se do të putet. Nduke se dhe prokuroris, po i ndodhë kjo gjë, ne do të shojmë në gjykatë se cilat do tjetë ajo provë, ajo dëshmi, ato element shtesë që prokuroria ka marrë për të bindur gjykatësin. Dhe do të njemi se kush është porta e re, drejtare e re që kanë krijuar tashmë, unë dyshoj që ndonë se është një kërkesë 3 muajore, që është mund të mbyllë shumë më shpejt, mund të mbyllë për 10 ditë, 15 ditë, mund të pushohet. Apo dërgohet në gjykatë. Pra, i gjithë, mirë po, situatë e papërshtatshme. Janë studiuar të gjitha hapësirat e skenarit. Kjo majorancë ka një celulë skenarësh të sigurimit të shtetit, që ja ka punësuar elej atje, janë këta bashkëpunëtorë që ka krijuar kryeministri për të marrë vesh se çfarë ndodh kudo. Ky është ekipi i bashkëpunëtorëve të kryeministrit. Celula e sigurimit të shtetit, jo area, ajo e vjetra fare, ata që kanë bërë aty sallar, dhe këta provojnë mekanizma, instrumenta, skenar, se si të dilet nga sikletët dhe kështu po ndodh edhe në këtë moment. Komunikimi i fundit i radhës së kryeministrit me drejtuesit e policisë duket i njëjti skenar, gjithmonë kritikohen uniformat blu, lavdërohet ministri, ndonse iku dhe java që shkoi nuk i doli parashikimi i motit Xhafës, se tha që javën që shkoi do të bëj nami me banda kriminale. Kjo kanë shkuar tekstin. Dhe ky është problemi. Me drejtë ajo ju konstatoni ka bënë me faktin se i gjendur në situata të ngjashme në raport me krimin. Kryeministri është sjell shëmtuar në mënyrë të patolerueshme një lloj. Urojmë që mos ta quajmë shpifje dhe fjalën shëmtuar, që është leksikore. Pra, një lloj i shefi i antidrogës së Fierit, Dritan Zagani, u emërua nga kryeministri ku ai bëri kallëzimin publik për përfshirjen e ministrit të brendshëm të asaj kohe në këtë afer të trafikut ndërkombëtar të drogës. Kryeministri në prani të ish ambasadorit amerikan Donald Lu, ish ambasadorit italian Massimo Gajani, e mburi ministrin duke cilësuar më të suksesësh në historinë e qeverive shqiptare, dhe në faktin se të drejtë. Ai ishte më i suksesshëm. Se kishte mbjellë ku Shqipërinë këtë më shash deri në atë ditë. Do që mohoi kategorikisht. Pra, ishte sigurisht. Ishte hera e parë që kishim një ministër bujqësie dhe një ministër brendshëm në një zyrë. Sepse tokën ishte marrë ky ministër brendshëm për ta mbjellë shash. S'kishte punë ai bujqësisë. Ku do mbjellte? E më shatë do mërë. Dhe i drejtohet oficerit denoncuës duke i thënë kriminel, njëri i lidhur me bandat, me organizatë kriminale, denoncuësi, që sakrifikoi për të bërë detyrën, emërohet një lloj
përsëri tek historia, pra në shtator, unë kujtoj ka qenë një takim që Rama ka bërë në prezencë të këtyre ambasadorëve në shtator të 2015-s. Dhe pak në tetor, 3 vjet e 1 muaj dhe themi, jemi rikthehet e njëjta skemë. Shkon nderuari kryeministër tek policia e shtetit, takon krerët e tyre dhe i turët sërish një tjetër agent, një tjetër nën komisari i policisë që ka bërë një kallëzim konkret, me emra konkret, politikanësh, bashkiakësh, deputetësh, të cilët kanë vënë duart e tyre mbi ligj, e kanë përkullur, e kanë thyrë, kanë bërë çfarë kanë dashur për në mbrojtur njerëzit e tyre, për në mbrojtur supermarketet e tyre të paligjshme dhe për të bërë çfarë do kokrajë qejf. Atëherë shkon dhe për të bërë për të manipuluar opinionin, kryeministri shkon dhe jep garancitë e tij. Ai zotëria ti është hor, ai është maskara, ai është edhe kriminal mund ta quaj kryeministri ata në këtë situatë, dhe i thotë atyre zotrinëve të policisë të implikuar edhe në aferat e trafikut, por edhe në skemën e manipulimit të çështjes Gjafa, çështja e vllajt të ministrit, që janë turur drejtori i policisë, i përgjithshëm, i qarkut dhe eksponent tjerë të policisë së shtetit për të manipuluar dhe për ta quar të gjithë gjën gjoja zyrtarisht, si pas binarëve dhe si pas ati kanali që ka shtruar kryeministri. Ndonëse, dosja thot tjera gjë. Kjo dosja kryuar nga vetë prokurorie, ku kanë humbur 10 faqe si pas kalëzimit të opozitë, sepse mungojnë. Nuk mund shkojnë nga faqe 27 vjeta. Ja një 5 vjetë në mes që nuk janë. Kujt i kanë humbur? A ka një inventar që merret dosja? Ku dërzohet gjykat? Merret numër faqesh. Dhe çdo gjë e depozituar nga prokuroria pasi e dërgon në gjykat, është shkruar, është procesuar verbal. Ku janë të fletë? Çfarë ka brenda tyre që nuk duhet ta di as gjykata, as opozita, as qytetarët, as opinioni publik? Çfarë mundon? Është përgjegjësi ë që këto faqe janë zhdukur. Do të mbaj, sepse gjurmët janë në sistem. Ta nuk mund të, vetëm po djegin gjitha godinat, gjykata, prokurori, policia i djegin gjitha, ti bësh shëndërtimin, po pra do mbetet diku. S'mund të djegin ajrin. S'mund të djegin gjithë globalisht sistemin e serverit internetit. Pra, nuk është më thjesht se është gruposur në bodrumet dhe bunkerët që kanë sajuar dhe i zhdukën këto, dolën pa faqe. Ja, pse nuk merren ndën akuz drejtori i policisë që aku të fjerë dhe drejtori i përgjithshëm i policisë, njerëz si pas dokumentave këto publikuar tashmë. Nga opozita? Nga opozita, po janë dokumenta që vinë nga prokuroria. Janë pjesë përgjimesh të bërë me autorizim nga prokuroria dhe të qekuar, konfirmuar nga gjykata. Pra kanë fuqi ligjore këta dokumenta. Janë marrë në mënyrë procedurale korrekt. Dhe rezulton si pas këtyre përgjimeve që përbëjnë provë nga mënyra se si janë marrë, se këto dy zotrinë kanë shpërdoruar detyrën dhe kanë konsumuar element një vepre penale. Që ndodhë me këta? Do të presim sërish atë njeriu që kishëm gardin që s'ka mundësi fature, drita, ujë, apo të grua në moshuar që shetë spinaq. Këta të qojnë ne. Kishte prerë fikun njëri para ca ditësh edhe... Ure, më s'ke tjenë këtë ajë bashkisë, i fikun, sa i mbarë si kryë... është shbabur të me shenjë fiku. Po si nuk fletë kur për drejtuesit e lartë të policisë që janë zhdukur dhe janë ende në drejtim të paditur? Është shumë drejtë. Janë disa drejtues të tjerë, si drejtori, janë Kela, Gjerko, Hila, Bode. Këta, të cilët zyrtarisht prokuroria e tij i ka akuzuar, se kemi dhe anti mafën që nuk ta dëgjojnë fjalën fjale, në termin italiane. Kur sjell dokumenta dhe nuk sjell një po një, i sjell të gjitha. A ty e s'ke që e bën? Tani të i shpallin kërkim, por, për pas i shpallin kërkim, i thrasim i qikë, o quna, i kri pak e ashtetis dhe i shpallin kërkim ne. Ju bën të qokë, ju bën të nderë, dhe pas ta i fillon e bërtet. Ku janë këta? Këta nuk janë horra këta, që janë marrë me trafik droge, si ka dhe kanë bërë për shesh dosit. Dhe ikon të tërë, jo një, dy, tre. Ure doha, edhe sa do ikin, edhe sa do ikin se ka qështë të tjera. A iku Nazer Seidi? Iku. Iku kjo gjata. Dhe pasi iku është falën kërkim. Nga iku e? Nuk një avu të qanë gjithë media se zonë e ndëruar, gjendë në gjarën, duhet të në silsinë të dëshmitarës dhe janë gjëra veprime hetimore që mund i bë një student policie. Ndërsa gjithë të agalar që dalin në jabë e receta ligjore, ta nuk e din që personat në gjarën duhet merën në pjute, por i lënë të ikin, i ekstradojnë, si që po shëku geron që iku. Edhe kjo ishte i pandehur, kishte vendim dënimi, akuzojnë për një vepër tjetër të rëndë penale. Nuk pyetet as ky. Pasi ikin ta shokët e qeverisë, shpallën kërkim. Po pse?
i keni aty, nuk ke nevojë ti kërkosh, ata janë në prokurori, janë në polici, janë në vendjarje, gjithta njerëz. Edhe një moment tjetër, zoti Çollaku, kur presidenti i Republikës u shpreh që ka marr dieni, që nën komisar Nuha ankohej se i rrezikohej jeta, po nuk e kanë besuar, Rama dhe Xhafa dhe drejtori i përgjithshëm i policisë nuk janë shprehur asnjëherë për këtë çështje. Pra kanë marr dieni që një nën komisar i policisë, një agent i infiltruar. Agent i infiltruar. Pra njëri me një numër të janë, ja kemi thënë, 8 njerëz të tillë të shërbitur në Shqipëri. Pra gjithë këtë krim, gjithë këto banda, gjithë këto trafiqe, ku ne zëmë vendin e parë për kokainë, për heroinë, për hashash, për trafiqe armë. Si, vendin e parë në Europë, jo bën analizë. Mirë, pra, Ramës nuk i ka shkuar dot trafik. Ministri i ka shkuar. Ka vajtur kryeministri. I ka vajtur. Ne. Ore, ai thotë që sot nuk është e hënë. Ç'i bëjmë atinë? Ai thotë kalendari ka gabim, është e marsë. Ç'të bëjmë? Besojmë atë apo kalendarin? Se Grenuici nuk e ka shpikur ai tani. Ne e dimë të gjë. Atëherë, zotëria duhet të besoj institucioneve dhe me datë 3-14 gusht oficeri thotë jam i kërcënuar për jetën. Zyrtarisht njofton ministrin e brendshëm dhe drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit. Edhe kryeministri, edhe presidenti, edhe prokuroria e përgjithshme kanë marrë dianisë. Ne kemi publikuar dokumentin. Patjetër. Zyrtar që kanë marrë dieni dhe asnjëri nuk e vë ujë në zjarr. Po këtyre, po të përvishtet makina bëjnë namin mund. Po të qëvoj një top kalamash futboli në fasadën e shtëpista, po, rrëthoj në rënë e alagjës. Çmimin, etiketën e çmimit të këmishave të përmëndesh bëhet nami. Po, tani tanë se vdallin të modu, sepse parat i kanë me fasën makina, nuk i kanë me të numruar me paga. Paga për të është bakshish ditor për një qasje emocionale që ata bëjnë shpesh. Lideri i opozitës Basha kërkon arrestimin e drejtuesve të policisë të përfshirë në afera kriminale dhe bën apel prokurorëve dhe efektive të policisë t'i lënë më njëherë në urdhrat politik të zbatojnë vetëm ligjin. Sa do rëmuj të bë, sa do ndikim të ketë politika e qeveria në një institucion, sidomos në prokurori, ajo është prokuroria e shtetit, duke është e pushtetit. Këtë duhet të kenë qartë prokurorët dhe oficerët e policisë. Ata shumica e tyre janë vërtet të përgjeshëm, janë të përkushtuar. Ka oficer policie, ka prokuror, ka gjykatës që kanë ndarë mendin të jetojnë me punë dhe jo me bakshishe, jo me vjedhje. Dhe janë mjaft. Por ata që janë në kupolën e vendimmarrjes së punëve të pista, janë bëjnë aq shumë punë sa duken shumë herë më tepër sa janë. Dhe u shërbejnë aq shumë politikës. Ju bënë aq qoka të ndërve politikës, sa ne nuk e marrim vesh se qitohet me pjesën tjetër. Ka urdhra, ka presione, ka tani është e dukshme, me shkresa prokurori. Ora vetë prokuroria thotë që drejtori i përgjithshëm, drejtori i fjerit, drejtori tjetër, drejtori të rrëfisur, kanë shkelur ligjin. Apo si që kishim rasin e Durrësit, kur thuaj për ekstradimin e paliqën në Nazer Saidaj, ku hetoi edhe ministri i drejtësisë, edhe prokuroria e përgjithshme, për procedurën, se si është kryer veprimi, dhe pushohet çështja, e cila ishte fjalia Alla Molière e shkruar në tekstin e pushimit, e vendimit pushimit. Është shkelur ligji, po është bërë pa dashje. E kemi vrarë ato robin, pa kemi vrarë pa dashje. Që shkrim? Me pa dashje këtu. Nuk kemi në qërë dhe kur zonë, dy kalamaj pa dashje. Dhe kjo loj përdori, institucione, nuk do të thotë janë zhdukur, gjurëmë. Ndaj, ftesa e kreut të opozitës, që punojnës të prokurorisë dhe të policisë, pra njerëz të sistemit të drejtësisë, që kanë investuar karrierën e tyre për të qenë profesionistë, duhet t'i binden ligjit, duhet të shqyrtojnë provat edhe të marrin në përgjegjësi penale çdo person që ka konsumuar një vepër. Nuk duhet shohin në cilin parti është, në cilin institucion është, me kë ka mirë dhe me kë ka keq. Nuk është çështje çuni mirë, çuni keq, vajzë mirë apo e keqe kjo. Kë shkelur ligjin duhet të përballesh. Nuk mund të jesh nëna njerka dhe punë se dallinç këtu. Ligji duhet të jetë një. Ndaj, këta mos të mendojnë si shpëtojnë përgjegjësisë penale duke u larguar kur kryeministri ju thotë, largo pak ti shoku drejtor se të shpall kërkim javën tjetër. Largo ti tjetër se të shpall kërkim pas një muaji. Nuk zgjidhen çështje penale me shpalljen në kërkim. Secili prej tyre duhet të marrë koston profesionale dhe koston politike. Asnjë nga zyrat prokurorisë policisë nuk duhet të jetë politike. Le të thonë çfarë të duan politikanët. Nëse ti ke bërë detyrën, je 100 herë i mbrojtur. E ke opinionin publik, i ke qytetarët me vete. Do jenë ata kundër gjithë politikës dhe në mbrojtje të tyre. Por ku shohim të kundërën? Ku shohim se gjithmonë
Qeveria do të bëjë versionin e saj, që grupi paralel i kryeministrit që heton dhe informon atë, që kryeministri e bën ekspertizën, sa po Geron Agron e tjerë gjafa më bërinë në përgurëri, dhe e dhja e pasi vit përgjigje nga laboratori që ka ndodhur, a e dhja dhe nëse ka qenë mala në fushkruj, më thot një mikurim, nga kruja thot, gjithë kruja e dhja që mala ka qenë në fushkruj vedem, në stacion e policisë, vetëm policia nuk e di. Është pak komike. Por, hajde gjem kamrat, nga të regon kreu i qeverisë, shkoni, shikoni kamrat. Po, ku i pa kamrat? Jo, po ku të shkoj? Ku që të regoj? Ku të shkoj? Tek prokuroria e cila, sa po dëgjon dhe gradin e kryeministrit të ballës të ministrit, të cilës do pushtetar të deleguar prej kryeministrit për të përcjell ndikimin, na kryet veprimit të nesër. Kjo është shtigje për të mos ngjallur besueshmërinë e dur. Nëse unë, ju, ne së bashku, marrim vesh se kush do të shkojë nesër në prokurori, cili do të jetë vendimi i gjykatës nesër, cili do të jetë aksioni i policisë pas nesër. E marrim vesh nga deputetët dhe nga ministra, publikisht, qëfar është? Është vendimi i marë më herët, është një vendim partije, si që pretendon të bëjë kryeministri me këto departamentet e fondet e dukimi, antishpifje, bord e kullimi, se qka bord kullimi në partije, ka një gjë të përsajuar. Apo portalin magjik, bashkëqeverisja pikal, që kjo, bën një ekzistencë të institucion. Se ka një deklaratë shumë seriozit për të marë në konsideratë. Na delë kryeministri pas 6 vitesh qeverisje, dhe thotë, s'ka më të fortë, mbaroj kuat të fortë, mos dali i forti me guxim nga shtëpia, apo dali polici me guxim nga shtëpia. Po kush ja merr guximin policit? Kush ja jep guximin të fortit? Është i njëjti njeri. Vetë kryeministri dhe shpura e tij e bëjnë të pa guximshëm policin dhe prokurorin dhe gjykatësin, sepse ushtrojnë presion mbi të. Dhe po vetë ky soj e bën të guximshëm horrin, trafikantin, banditin, organizatën. Pse? Sepse kanë ndarë parat bashkë, sepse ndajnë të njëjtin territor për ta përdorur për punë të paligjshme. Dhe na flet kreu i qeverisë, sepse këto janë mesazhe është deklaruar sot, që vijnë nga burgjet. Nga burri vetë që vijnë nga burg. Kush i shkruan nga burgu kryeministrit? Apo deputetëve të kryeministrit? Recep Raja ka folur nga burgu në fakt. Po Raja është një me shefin e opozitës. Është një nga ata të burgosur që shkruan kryeministrin mbase, siç deklaroi edhe kur po shkonte në qeli. Kush janë ata të tjerë që kryeministri vetë dekonspirohet duke thënë që vinë mesazhe nga burgjet? Me kë punon kryeministri në burg? Ndërkohë që nuk lejohet celulari mësuesve në shkolla. Pas ka celular në burg, se si komunikojnë ndryshe? Mësuesve në mirë që su fikin e drita rancimin. Dhe mësuesve do bëjmë të shi, do bëjmë shkolla dhe partia. Kjo, të që lisë ka lërtuar e. Paketa antishpifje, zoti Çollaku, si kur ka filluar të marrë startin, është autoriteti komunikimeve elektronike postare që ju drejtohet... Nuk e kuptoj këtë servilizmet institucional, si një pjesë e institucionëve janë parlamentare, nuk kanë në vërsi qeverisë. Mirë këto kazino, se ka halën... Institucioni po, po, kreu në kryet institucionit. Ka halën në oborë dhe për të punë në kësaj pjanës kazinove. Do klasë në për kazino. Por, kjo e akebit. Unë jam tërësisht dakord që mos ketë informalitet në median tradicionale, të shkruar, median sociale. Donëse, po të hyrë me këtë dashamirësi të madhe, kryeministri në nderuar, tek media, tek televizion të mëdha, kombëtare, edhe rrotull kombëtareve. Do të asho të pulsetën dhe gropën e informalitetit dhe të qokave të biznesi, që arë vetë anë në shkruar në afirmos të vajet, sa s'do këtë kojtë flasit. Tani, duke qenë se kontrolin e ka siguruar një farë mënyre të shumica e medjave, po zbret të medjet sociale se kjurës kam që u bëjt. Dakor, plotësisht e vërtet, të formalizohet, të kenë dhe në direnin tonë, ne njohim se jam pothuaj se kolektan, njëse medjet si javën e si javën gazetarët, javën biznesit, se përdojnë si biznesit dhe si misioni fjallës tjilë. Janë të registruar, nëse ke një mardhënë të rektare me këtë supermarket online, registrosh një të në qëkërë, që në organizimin biznesu, që këtë bësë, që këtë bësë, janë rështë do gërë, mështë, filo vili zero. Dhe, ti do keshë një mardhënje punë, për se qëfar shkruan të aty, je registruar, je formalizuar, nuk mund të ta qoj tekstin a kepi, a sa krepi. Tekstin, punën, e bënë gazetari, gazetarja. Nëse, ajo që farë shkruar, ajo për cilën media sociale, ka informuar lezuesit e saj, qytetarë shqiptarë, është e pavërtet,
qytetar, depozitoj pretendimin tënd. Po ti nuk mund tua, nuk mund të jetë fuga kryedaktori i medjave sociale tradicionale në Shqipëri. Janë shumë, ta bëjnë ai ditë pushim, punojnë vetë ta. Dhe, në servilizmi institucional, për të mbyllur reklamat, për të mbyllur portalet, për të bërë kryedaktorin kudo, është trusnia maksimale. Është Korea, është Rusia dhe Shqipëria në këto kota. Ska më? E kemi qejtë me dalim, o në kryt, o në fund. O kampion për shëtan, o kukubet. Dy vendet e funit, ose vendet e parë, duhet i bajt pa tjetër me dhe veprimet e qëllishme. Kështu pëndohet dhe këtu? Sepse, që fa ndodhur? Nuk i mbulon do të më në njarët që për i përcash, do këtë njarët tjera, edhe më të rëndë sot i ka ndodhur. Edhe implikime dhe përfshirë të zyrtarëve, të putetëve, ministrave, në aferat palishka, janë shumë të tjera ende të pa publikuara. Dhe unë dëse që brenda këtyre 2-3 muajve shumë gjare tjera ne do të shohim të publikuara nga kolegë apo nga subjekte të ndryshme, sepse është e pamundur të mbahet më të izoluar. Gjatë kësaj kohe do të jetë formalizuar edhe departamenti antishpifje në kryeministri. Kjo është një barcelet antike së shkuar. Departament të ndishpive, fond edukimi, forma edukimi, informacion politik që bënë dhe partia e punës. Që ka këtë gjithë? A të tharë se rësilula sigurimi të qëtërit. Po në këtë 2018 në të një dunja sigurim që është në parlament, në politik, në për institucionet. Ata e kanë pushtetët. Dhe forma është një, forma është një jashtë. Dhe këta duhet qëkojnë në Bashkinë Europianë. Jemi në vendin NATO-s në. Dhe në këtë vend të NATO-s. Dhe në Bruxelles, duham qënë të njërës që kanë sharmë rëpë shpije çdo gjë që vjen nga perëndimi. Dhe po sillen sërish një lloj. Dhe njerëz të implikuar në afera trafikësh, shkojnë në profesion në Shqipëri, nuk mund të ulësh ti në të tavolinën e NATO-s me këtë problem. Ka koqë nga Alianca e Jonë Sigurisë, e madhe ku ne bëjmë pjesë, ka dyshime serioze dhe kontestime të pa diskuturme për mungesën e besueshmërisë ato kanë për ndarje informacione të rezervuara me profesionin e Shqipërisë. Se nëse ti ndan informacion të rëndësishëm veçantë dhe sekrete në tavolinat e NATO-s, nuk mund të shkosh të hash dark me banditë, me organizata, e të bësh qëfyre me to kazinova apo në tavolinat e kokainës ku ata gjithësisht. Gjendur në kushte të tilla ku rëndohet situata kriminale, droga, korrupsioni, Shqipëria dhe shqiptarët e psojnë fund-fundit zoti Çollaku. Qoftë për çfarë citohej për rivendosjen e regjimit të vizave, qoftë edhe për vërejtjet që mund të ketë alianca. E drejtë, shqiptarët janë thjesht kurbani i kësaj historie me Dorrethan dhe jo më kot e ka zgjedhur dhe titullin e librit kështu. Shqipëria, shqiptarët do bëj kurbanë. Nuk pyet. Por ajo që duhet shqiptarët të bëjnë, nuk duhet të gjenë zgjidhje duke ikur. Është jemi në muajin amerikan të Shqipërisë. Muj, kështu i them, muj të lëris. Dhe ju bie serveri gjdo pike shërbimi gjatë ditë ditë. A që shumë aplikime ka? Në përshojsh në përzyra aplikime shke njëzë në rrëm duke pritur. Êshtë e trishtushme, është katastrofik. Që janë duke bërë të njërës? Nuk duhet të përbalën me të keqen dhe ikin prej saj. Në vend që së bashku duhet të luftojnë dhe të bëjnë përpjekje për ta larguar të keqen. Gjendë pafuqishëm vëllë Çollaku, kur shohin një nën komisar policia, gjendë të infiltruar. Ai që ikën nga Shqipëria dhe shumë, i rrezikohet jeta. Jam dakord. Kur shohin gazetarin që kallëzohet në prokurori se bën detyrën, çmë të bëjë një qytetar? Ne sa vjen në prokurori apo jo? Po, më jam ftuar nga prokuroria e Tiranës. Shumë aktivitete thoni. Unë jam i gatshëm dhe më kanë thyrur më vonesë. Që shkon më herët. Sinqerisht, asnjëherë nuk jam shmangur përgjegjësisë së punës që bëj. Dhe kjo është shumë serioze. Ajo që u kam bërë dhe që të vazhdoj të bëj, ne kemi edhe çështje të tjera si redaksi, të cilët janë të një rëndësie të ngjashme, apo edhe më të madhe, që do të publikoj. Dhe asnjëherë nuk kemi gënjur. Kemi zbatuar gjithmonë standardet profesionale. Ne jemi ndërmjetës mes ngjarjes dhe qytetarit. Marrim atë që ka ndodhur, s'ka ndodhur, dhe u ofrojmë të rishikuese. Janë ata që vendosur. Dhe nëse ajo çfarë nxjerrim ne nuk kemi bërë komente dhe marrë përsipër për të thënë që ka të drejt ose jo një pretendues, sigurisht, e kemi shëtëruar me prova dhe fakte tjera. Dhe prokuroria ka të drejtën të investigoj, të hetoj, gjdo pretendim, gjdo akt, gjdo dokument, gjdo gjë që ne kemi ofruar pra, për mes informacionit,
Nuk kemi thonë ne që 25 deputet, apo 30 gjyqtar, apo 60 prokuror, janë trafikant, janë dhënë krim, janë dhënë më banë. Po njerës nga brenda sistemi, që kanë punuar gjatë, që kanë qenë pjesë e investigimit të gjatë të punëve në terren të bandave të krimit, sjellin dëshmi, dhe në çdo media të planetit, këto dëshmi janë ndajnë, kanë ndodhur diçka të pajisë, sepse ka qenë aty ku kanë ndodhur, dhe do të ndaj këtë informacion, do të ndaj këtë ngjarje, do të ndaj të veprim të paligjshëm të njerëzve të cilët ai është në DNA se e kanë bërë me publikun. Dhe ne kemi qenë ata që e kemi marrë përsipër ta përcjellim. Ka një problem të vogël këtu se nuk po thret prokuroria për t'ju pyetur për zhvillimet. Ju ka paditur kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Balla. Është në të drejtën e cilit do pretenduos, qoftë ky kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, vetë kryetari i partisë që e ka leksikun të shformuar në këtë drejtim, apo kushdo që pretendon se gjendet i ekspozuar ka shi një lajme informacioni, interviste, dëshmije, dosje që ne kemi transmituar, apo do të transmitojmë, të ketë pretendime ka shi nesh, por ne nuk kemi ata që kemi shpikur apo prodhuar. Nuk kemi kallëzuar ne një individ, një politikan, një zyrtar të veçantë. Kemi marrë pra, ato informacion që posedojnë njerëz brenda sistemit, policisë, prokurorisë, gjykatës, i kemi marrë të gjërat të pathona dhe të paditura në të fortë, siç ne kemi transmetuar dhe ja kemi ofruar publik. Atëherë, çfarë kemi kallëzuar ne? Nëse prokuroria dhe policia dhe agjencitë lizbatuese e konstatojnë të pavërtetë, atëherë jemi në kuadër të kallëzimit të rrem. Ne s'kemi bërë kallëzim që na rezultoi i rrem. Kjo është prapë një shkelje ligjore. Por të gjendur një të rrisni lahtashme politike, prokuroria është e dëtuar të bëjë nga Akina, si i themi ne. Ka pretenduar shoku politikan atje, ka quajtur një shkresë, regjistruan çështën penale. Sigurisht, ne jemi të gatshëm e kemi ftuar edhe në këtë studio bashkërisht prokurorin që të jetë, edhe policinë kemi ftuar në të vijë se këtu kemi pasur telefonata kërcënuese në mënyrë të përsëritur 2 ditë, 3 ditë rreth. E kemi ftuar policinë që të vijë të marrë këto vajzë telefonike dhe të identifikojë personat ai të interesuar për ta fshirë, për ta zhdukur, për ta vrarë. Për këto, nuk bëhet me rakë policia, nuk bëhet me rakë prokuroria, por, alivanosit prokuroria dhe policia, ku një politikan atje e zësi kreni. Paraligi duhet jemi gjithë barabarë. Dhe besoj se, kanosja në një medje, si që është e jona në të rast, të kësa njarje, dhe indiferenca, identifikuese negativisht e prokurorisë dhe e policisë, nuk është shenjë mirë. Por kjo nuk na justifikon ne për të mos qenë prezent kur prokuroria apo policia kërkon kontributin tonë për të zbardhur një ngjarje. Ne e kemi së zbardhur, i hedhim dhe aq apo duan ata. Po ngjarjet janë reale dhe çdo përpjekje e kujdo institucioni qoftë për të manipuluar, deformuar apo hetuar ndryshe këtë ngjarje, do të jetë dështuar dhe e kohë, sepse ne jemi në farë mënyrë, ne gazetarë jemi gjysmë policës dhe gjysmë prokurorës. Nga i kemi marrë dhe gjërë? Nga policia, nga prokuroria, nga institucion zyrtare, nga terreni, nga dëshmitarë, nga njerëzit, nga ata të cilët ju kanë ndodhur. Nuk e kemi marrë në asnjë planet tjetër në informacione. Ku? Në këtë vend, në këto qytete. Aty ku janë ngjarë. Ndaj dhe, çmoj unë, kam besim se prokuroria duhet të jetë aq e ftohtë sa mos nxehet gjëra të panevojshme për të shërbyer asnjë lloj politikani. Për të vërtetën, jemi të gatshëm në çdo lloj të 24 orësh. Për të përfunduar komunikimin, a do tjetë ky fundi i marrëzisë të fundit referuar çfarë premtohet, çfarë do të ndodhë? S'ke dinë, një shik zdysh, ju pëlqen kumari dhe politikanëve. Nëse fish ne do ta bëjmë, investigojmë nëpër kazinot e kryeqytetit dhe të fundit ende pa u mbyllur këta nga shoku kryeministër, do shihni shumë politikanë që stresin e kurojnë me piano. Vjen atje me një shik zdyshe, me bet x apo fatar. Prandaj do i grumbullojnë në këto hotele për 5 vjet. Dhe shumica e tyre bëjnë pazar jashtë, nuk rri kush fund jashtë këtu. Pa dëgjë. I ke off telefon këtu. Në kur bet fund java. Një status gjet, në Facebook gjet, apo Twitter edhe. O Zuckerbergu ta e punsin. Protagonist. Zuckerbergu ta e punsin të bësh një 5 rreshta atje dhe del lajme këtu dhe gjithmonë shtuaj, duke u pikuar për hallet e popullit. Kërkojnë që ata janë duke bërë tjetër gjë.
Kjo e cila duhet jetë në investigimin pikrisht të agjensive. Le të bëfësha vetimur më. Prokuroria Krimet Rënda, Prokuroria Përgjithshme. Pse nuk ka ndodhur herë tjetër që të kërkosh prokurorëve të bëjnë pjesë një gare institucionale për të shkuar të këshirë lartë një prokurorisë për nuk shkuar në shkush. A dini pëse ndodhë kërë. Nuk e mbajnë në të tjerë në 57 vite që për të garuar për një institucion legislatues, agjensi ligje, të mos shkuar skush në ata që janë pjesë e sistemi dhe ata që janë një ashtë sistemi. Sepse e din se për shkuar ati do të bësh një kontratë me një parti politikë. Kjo është një nga arsyet kryesore dhe themelore që ata nuk shkojnë, nuk garojnë. Se duhet t'i japësh fjalën kryetarit të partisë, nga kryetarit të partisë, kryetarit të grupit, sekretarit të grupit, shoqënisë të grupit, çfarë është ta politik, se këto duhet ta mbrosh, këto duhet ta shpëtosh, këto do të në shpak, këto shumë, atë të arrestojë, s'ka gjë s'ka bër, ka bër hiç. Dhe nëse nuk shkon me drahtin e çokave që do t'i bësh partisë dhe sulmeve që do t'i bësh partisë tjetër, ti nuk e kalon atë klasë. Ose duhet të jesh pjesë e së shkuar, siç ka ndodhur, por përpjekja dhe si thua denoncimet e opozitës kanë skualifikuar jo pak njerëz në qytet. Me që po flasim për opozitën, si e shikoni pozicionin e opozitës? A duhet të radikalizuar gjithmonë brenda normave demokratike reagimi i opozitës? Unë besoj që ajo çfarë po bën opozita me këto kallëzime dhe denoncime konkrete ne po shohim në çdo dalje të opozitës dokumentare. Nuk ka teori, mendoj se. Më kanë thonë se. Nuk ka fshafeme. Ka konkretis, dosje, reale, shkresa zyrtare. Që dalin nga këta institucione që me gjithë stërmundimin dhe përpjekjen për t'izoluar, për t'imbajtur, për mos i nxjerr, kanë dalë. Dhe me emra konkret, cili deputet, cili ministër, cili zyrtar, për gjithë për njerëz që publikisht kallëzohen dhe konstatohet se kanë shkelur ligjin, janë pjesë trafikësh, pjesë bandash, dhe akoma mbrohen nga një njeri, pse? Është domino kësaj. Nëse bie të njëri, i kanë Rama. Bie Balla, i kanë Rama. Dhe Rama nuk është duke mbrojtur asnjëri për e këtyre. Të hirin, Ballën, Qurbën, Rajën, se të u bënja 10 deputet tjerë prapë që kanë të lashët në dhamë dhe drejtësime dhe rrinë në grojnë 22 parlament. është duke mbrojtur vetën. Se cili për e tyre të shkojë në shpi, duhet shkojë dhe mbrojtësi. Ekipi me gjithë trajnerë nga herë, kur braktisë fushët. Dhe kjo është arsyeja që Rama i mbron me një radikalizëm të shfrenuar. Por, më çmoj se këngulja e opozitës në të rrugë institucionale, me gjithë se prokuroria është një sekret të jashtë zakonisht, është në një tërësni të madhe, edhe kanosje me veting, pa veting, me sheqer, me zeher, i kanë gjitha formën të sigurimi shtetit. Për ta detyruar, ta sfumojnë aksionin e madhë denoncuës të opozitës, i cili me Saundi ka për të qenë edhe më radikal, edhe më jashtë, por sërish institucional. Shqiptarët janë duke informuar për ditë, këtu s'ka gjëra politike. Janë njerëz që grabisin parat e taksa paguze e qytetarëve. Nuk zgjidhet kjo punë duke shkuar te autoritetet amerikane. Nuk zgjidhet kjo punë duke praktikuar vendin. Nuk zgjidhet kjo mesele duke bërë Shqipërinë shkretir. Më mirë, nuk zgjidhet kjo gjarje e rëndë që po na ndodh duke i ku popullit. Nuk mund të gjesh një popull tjetër për të bërë të banuar në Shqipëri. E ikën qeveria, që është problemi këtyre katrahurave të ndodhura tashmë, dhe qytetarët bëjnë një zgjedhje tjetër. Dhe ata e dinë çfarë bëjnë si zgjedhje. Por ama të jenë të lirë për ta bërë të zgjedhje të pandikuar nga armët, nga droga, nga kallashi, nga blerja, nga kanose, kërcënimet. Dhe këto europianë dhe ndërkombëtarë, të cilët nuk i kanë mbaruar ende çokoladat të turnit parë, është mirë që të kthjellohen. Sepse dhe atyre po mbaron mandati dhe nduke e shkryr borxhet e fundit të kësaj qeverie. Ata nuk e njohin të realitet ose nuk e pranojnë dhe janë duke mbrojtur të pambrojtshmen. Bashkë me njerëzit të cilët janë aksionerë. Me heshtjen e tyre. Me heshtjen dhe me ca deklarata limonadë që ata i bojnë si ku nuk e kuptojnë. Shumë prej tyre kanë kuptuar dhe kanë filluar të mos flasin më. Firmanë për interesohen dhe për Asin Baba. Si shumë interesohen dhe për Tahirin. Dhe kanë ardhur edhe në Shqipëri, kanë pyetur, hetohet Fatmir Xhafa për pasurit, hetohet Sajmir Tahiri. Ka 4 muaj që kanë nisur ky hetim, por rezultati, cili është? Mirë do qëtë, që prokuroria ta bëj vetë publike, se çmoi për 6 muaj i ka pasur potencialet, mundësi, të resurse, bunime të njëzore, të mbri në një përfundim, a ka probleme me pasurin në kuadër të ligjit antimafia, ministri Brëndshëm dhe ishë ministri Brëndshëm? Ndërkohë që i kanë nxjerr diamante e tjerë
me fatur tanirit. Kufiri, Dogana dhe Kufiri janë punoj njërës, njërës të mirë, njërës të dëgjojnë kur porosia shkon nga lartë. Gjithmonë, asnjëherë nuk mund të, nuk të hipë kush kurrisë nëse nuk përkulesh. Është e vërtetë. E vërtetë është që ne s'përkulemi kur, kështu që ne do ta vijojmë këtë betejë të vështirë. Duke motivuar qytetarët të mos bëjnë më indiferentin, të bashkohen me neve. Ata janë të vetëdijshëm se gjërat do të ndryshojnë pozitivisht dhe unë shmoj se nuk janë asnjë lloj zyrtare të asnjë lloj partie, e cili është ligj shkelës. Falenderoj zoti Shovaku për bisedën në studio. Faleminderit. Faleminderit edhe ju zonja dhe zotrin për vëmendjen që na kushtuat.